Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Big Brother VIP 3 ka nisur mbrëmjen e dieshme dhe u moderuar me rikthimin e Ledion Liços në ekran. Arbana Osmanit ishte ajo që na shoqëroi vitet e kaluara dhe sigurisht që nuk harroi të shkruajë disa fjalë falënderuese për Lori Hoxhën, Sara Hoxhën, duke i uruar suksese Ledionit pa kohë para nisjes së spektaklit. Edhe Lori Hoxha nga ana tjetër i është përgjigjur në Insta Story postimit të Arbanës ku ka shkruar: Unë e nisa karrierën time në televizion duke kuruar veshjet e Arbanës për Big Brother dhe sot jam krenare të them që të dyja s'ja kemi nevojën njëra tjetrës e megjithatë zgjedhim që vendimet t'i marrim bashk për veshjet, por edhe më shumë. Jam unë mirënjohëse për rrugtimin ton dhe për të ardhmen që në çdo rast do na gjej bashkë.